Besimtarët e krishterë në mbar botën kanë kremtuar ditën e ujit të bekuar, që në orët e para të mëngjesit në kishat e vendit të zhvilluar mesha dhe ritet fetare të kësaj dite. Në katedralën e Shën Shtjefnit, mesha u kremtua nga famullitari Dom Arturiaku, i cili tha në fjallën e ti se kjo fest përmbyll kremtimet e 10 ditëshit të krishtlindjes. Betlehemi, një vend, pa në i domethënjet madhe, i varfen, i humun, në periferi, pas një loj kuptimit, Zoti zgjell pikrisht këtë vend, Betlehemin, këtë vend, pa domethënje, aty me linë, aty me fillu, me dhanë fill, misioni një farë mënyre, toksur i kësaj foshnje që mrapa do të bëhet sigurisht edhe shpëtimtari i botës nëpërmjet vdekjes e ringjalljes së tij. Gjithë ato njerëz që bëjnë të mirën në këtë tokë, e jam i sigurt që ka shumë njerëz edhe në mesin tonë ku jena sot, ka njerëz të cilët bëjnë një lumë të mirë. Aty që janë të varfen, ata që janë nevojë, përkrahin, ata që janë matë doptit, jam i sigur që ata që janë në përshkolla investojnë energji, investojnë shumë inteligencën e vetë për mjë transmitu breznive, pa dëshim që ata që janë pas të rëhu, mundohen një mënyrë për një tjetër me kenë përkrahje, me kenë nëjmë, e këto janë ajo yulli që në ulheqin. Por nga në tjetër, nuk mund të mohojmë sot që yulli vërtet që në ulheq drejt Krishtit, është fjala e Zotit. Të kërkojmë bashkarisht, të bëjmë një pakt, një aliancë mes familjes, shkollës edhe kishës. Tre institucione, një farë mënyre edukuese, të cilat mundën me kenë yllë për me ullëheqë shoqënin drejt vlerave, drejt mirës e drejt një edukimi qëndrueshëm që është e mira e që është Krishti. Dita e ujit të bekuar konsiderohet një nga festat më të rëndësishme për botën e krishterë. Ajo simbolizon shfaqjen e Trinisë së Shenjtë në momentin e pagëzimit të Jezu Krishtit nga Gjon Pagëzori në ujrat e lumit Jordan. Për besimtarët, uji datës 6 janar ka efekte shëruese dhe në jo pak rast ai përdoret prej tyre për të bekuar fëmijët për një shëndet më të mirë apo të sëmurët që të rimëkëmbën.